janë arrestuar dhe 10 janë shoqëruar për atentatin e parandaluar një ditë më parë në Elbasan. Arben Spahiu, Konati Erion Alibej dhe Arsem Preqi janë prangosur një ditë më parë në zonë pranë stadiumit u gjet një BMW X6 e braktisur brenda së cilës kishte 3 Kallashnikov, 2 bidona me benzinë, ndërsa pranë saj u gjet edhe një pistolet. Gazetari Fatmir Popja do të na njohë më tepër me zhvillimet. Fatmir, përshëndetje, cilat janë informacionet më të fundit që përcjell? Ju përshëndesim nga Elbasani, ashtu si kurse e thatë, gjatë ditës së djeshme, dy persona të dyshuar si pjesë e atentatit të dështuar në Elbasan janë vënë në pranga me 10 personave që u shoqëruan për zbardhjen e këtij atentati. Burimi jo zyrtare bën me dije se personat e arrestuar pas këtij operacioni të policisë janë shtetasit Arben Spahiu, i cili është kunati i Erion Alibej, dhe Arsem Preqi, gjithashtu është personi tjetër i arrestuar gjatë i operacionit të policisë. Dhe që të dy, si pas burimeve jo zyrtare, është dokumentuar që kanë qenë pjesë e këtij atentati. Policia Elbasanit gjatë fundjavës zhvilloi një operacion gjatë natës në lagjen e Min Matragjiu të qytetit e Elbasanit dhe jo shumë larg stadiumit Elbasan Arena kishte pikasur një makinë në të cilën gjatë kontrollit u gjetën armë zjarri si edhe lëndë djegëse. Gjatë këtij operacioni policia arriti të sigurojë prova të shumta të cilat shuan edhe në shoqërimin e shumë personave të dyshuar për të përfshirë në këtë atentat të dështuar dhe më pas në bazë të disa dokumentave dhe provave arriti që të identifikojë dy prej autorëve të dyshuar të këtij atentati dyshuar, pra sikurse e tham, njëri prej tyre është kunati Erion Alibej, një person që në precedent të shumë penal, pra pikërisht Arben Spahiu, si dhe të Arsen Preqit, pra që të dy janë zyrtarisht tashmë në akuzës si pjesë e këtij atentati të dështuar. Kujtojmë që gjatë fundjavës policia, pas një operacioni në një BMW X6, gjeti të armë Kallashnikov, 10 rafishe, 2 shishe me lëndë djegëse të cilat ishin në dispozicion të dy personave tashmë të dyshuar për të kryer një atentat. Ende nuk është zbardhur nga policia ose nuk kemi një konfirmim zyrtar se cili ka qenë objektivi i atentati, por gjithë personat e përfshirë dhe të dyshuar në këtë atentat të dyshuar janë persona me precedente shumë penal. Po, faleminderit Fatmir për informacionin. Faleminderit për jush.